I kam përsila të raki, I kam mërzit shakët e mi. Son të ndarja po më vran, nesër prap qona në ka. S'du me uret, kanë e kam dash, më ka lëndu ani nash. Se dashnin që ma ka dhan, vlen më shumë se një mi plak. Kush isha unë para saj, pa ndjenja e pa gëzime. Fajin e saj unë e mbaj, është lumturia e jetës time. S'du me uret, kam e kam dash, më ka lëndu ani nash. Se dashnin që më ka dhan, vlen më shumë se një mi plak. Kret halal boni, kret halal boni. Bravo! Emisioni fundit për 2025, një vit I gatë, një vit shumë I mirë, vit fantastik, jo veç për neve, po për krejt shqiptarë. Edhe dhjetra emisione, qindra artistë në këtë vit kanë kalu. Dilema ma molla kem me kun me mbyll këtë vit. Më thonë, a me marë të Kosovës, atë Shqipërisë, atë Maqedonisë, atë Malizi, atë Preshevës, edhe vendosëm që këtë vit, edhe këtë emision të fund vitit, me përmbyll me këngëtarin që si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Maqedoni, si në Preshev, si në këtë diasporën, në më thonë ku ta lëshojsh edhe ku ta ngojsh e krym punën e vetë. Një bylbyl që nuk ja gjon shoqin krejt troje shqiptare, një djalë që unë e du fort, edhe një këngëtar që ma shumë ka hite se sa vjetë që I ka. Më thonë, kër I ka bo albumet me 10 këngë, I kanë dalë 13 hite, një 3 ka pas shtesë kështu. Edhe vendosa me përmbyll me Dulin, se e di që përmbyllet ky vit mas miri. Ju e dini që unë kam vëlla dhe kam gjithçka dhe kam mik të vjetër edhe që do një nëm emrin, po për publikun tonë me I përthoku që thot populli kështu, krejt shqiptarët, në krejt troje tona, vendosa me përmbyll me këtë bylbyl. Më të mirë nuk du, po edhe s'ka. Do thonë, janë këto është një farë sfidën veti, kështu që mirë se erdhe prej Kërqovës, në shtëpinë tonë në Prishtinë, edhe shtëpia ka dush, do më thonë, shtëpinë Kërqovë, shtëpinë Prishtinë, shtëpinë Tiranë, shtëpinë në Ulqin, në Preshev, edhe në krejt diasporën. E kena nisë këtë emision me një baladë, se është emisioni fundit edhe gjithmonë për festa vun dikush. Do më thonë, gjithmonë, zakonisht ose vujja rritet, kur ka kalëherë festa se të mungan për dikush. Është natyrë që ashtu e jetës, se ku ka gëzim, ka dhe ka pak kështu emocion. Sonte përveç Dulit që është me neve, na ka ardhur Demiri prej Zvicrës që për e shoh live mas 10 vjetëve. Një super muzikant, një super djallë, një artist fantastik që sonte na ka nderu që ka ardhur. Shoku jo një vjetër, po mos më po 10 vjetë, ku më thap ma herët si na po që 10 vjetë ko gja morën. Do më thonë, është 10 vjetë janë shumë Demir. Po, i na kon larg, do më thonë, i na kon larg një SMS gjithmonë. I na kon të gasëm gjithmonë kështu për njëri tjetrin. E kena enkon me bateri aty, një djalë I mrekullueshëm, një talent fantastik, një djalë që spriton me kry punën që shduhet,
mjeshtën në zanatin e vetë, mirë mrama Engo, e kena Banon që la ka orë sonte me saksafon që ka me saksafonin për gjyst, dhe e kemi nga Shqipëria më Danielin. Daniel, mirë se na ke ardhur. Danieli është pjesë e jona dhe emisioneve dhe bashkëpunimeve tona, kështu që mirë se keni ardhur gjithë sonte në këtë emision të fundit për vitin 2025. Po që kam në marë për 2026, se ai nesër është 2026, faktikisht edhe 2-3 orë erdha ai. Që s'ka shku vëllai jam ky vit. Mirë A ka shku mirë? Mirë që Zotit, s'bën më Punë ki pas mjaftueshëm, Kena pas. ka punu shëndeti, Ajo kryesorja është. ajo kryesorja. Po edhe punë kemi pas. Punë mjaftueshëm, si të punon shëndeti, si të punon taman zoni, jo Ashtu është. punë, jo mu tranu. Do më thonë, une me të vetë kështu, të kom vetë kur, a e dinë sa qifte i ke martu afërsisht? Afërsisht. Për Zotin nuk e di, ta tham drejtën. Gjo se i grumullon bashk, do më thonë qëto që i ke martu së të qifte, edhe i ban me i qytet, sa ata e në rritje në shtu, një kërqov del gati. Do më thonë, Nashta edhe ma shumë. del një kërqov, do më thonë, një kërqov vëza jaze pak që aty një farë rëthine Po. kështu. Ko qa shumë duli. Këgja shumë, jo, po s'm ka shku menja në herë me. Ka shku menja me të bu dhe me shumë zua, Po jo, sepse shumë vite jam pyetje, Allah. shumë vite në pyetje. Boll janë prej vitit 2000 e kënej, po unë faktikisht kënoj edhe para vitit 2000. Ja ke nisë folklorit, me thonë me babën, Po, pejsi, ja kom nisë folklorit, 6-7 vjet, 7 vjet, 8 vjet aty kum pas dikon. kur ja ke nisë me folklor. Pa, mërshën me veti. Po, hajde këtu. Po, Ky djali i vogël që po baba, punon mirë, dijes pas. Migja Ibrahim, e cili Migja Ibrahim na ka e ardhur, Migja përshëndesim Ibrahim e kena shumë. këtu na ka ardhur prej Kërqovës, e du fortën e Basin Ibrahim, sa është një burr fantastik. I ka do 10 po në fitness të qan. A ki po që qënë do peshat, më thonë është shumë strong është. Duli, sonë dhe kena fest. Është emisioni fundit i jone dhe shqiptarët e presin vitin e ri. Unë kam i falendëru krejt ata njerëz që kanë shkenë këtë skenë gjatë këtij viti edhe gjatë 10 viteve të këtij emisioni, se pas secilin prej tyre nuk kishim marrë në këtë 10 vjetor edhe në këtë emision të fundit, që i falenderoj secilin që u konë edhe ka qitë ka një gurin këtë ka latë mallet këtij emisioni. I falenderoj publikun tonë që janë me miliona, domethënë na për 10 vjet të këtij emisioni i pava ato statistika më herët, domethënë ishin dikon rreth 1.6 miliard shikime veç në YouTube. Do të thotë që janë shumë. Unë 1.6 miliard herë i falenderoj krejt ata njerëz që kanë pa këtë emision. I falenderoj partnerët tonë që janë fantastik. I kena pas kompanit. Duli për shembull Golden Eagle dhe kena që 10 vjet emision. Po më lej pjesë të këtij emisioni. O shtëpia jonë e blendume me shqiponjen tonë që dojmë fort dhe e kemi simbol 10 vjet veç një kompani e fuqishme dhe që është shumë serioze rrokton bashkë. Domthonë është kompania që na marr me energji e suporton këtë emision. Mandej është Cima Construction, një kompani gjithashtu gjigande e Soharekës, e ka ndërtu këtë Kosovën. E ka ndërtu çdo qytet këtij vendi pas luftës, tash 20 vite. Cima Construction është blendi ndërtimi që ne falenderoj për 10 vite besnikëri dhe suport këtij emisioni. E falenderoj Arjani kompani, Naserin Keknun të një familje fantastike. Përshëndesim shumë. Nga Voshtria, Arjani kompani është gjigant, që një tashmo këtë Kosovë me punën e saj që ka bajo, normalisht që është një prej kompanive më serioze në vendin tonë. Diamond Klinik që i zbukuron fytyrë dhe lëkurën mbi 30 mëna me aparaturën e fundit që e kemi në treg, tani ndodhet në këtë klinikë. Partner tonë që kanë rrugtu me neve tash 10 vite, janë Ital Termi, janë Arditi Group, janë, nuk e harroj kur, ndër sponsorët e parë ka qenë Millenniumi nga Ferizani, një kompani gjigante, e shumë partnerë që e kanë pru këtë emision të këtë pikë. Stafin tonë që është fantastik, ti dole një stafin tonë, se cili më mirë se tjetëri. Kanë punu në këtë vit, nuk e naljen lodhë, ja kum hangër shpirtin, ja kum hangër trunin, ja kum morë energjin, po njëkohësisht ma kanë kësy me shumë punë dhe me dashni dhe me shumë
respekt për neve dhe për këtë pjesën artistike që ndodhet para kamerave dhe pjesa tjetër që merret me post-produksion që janë secili më i mirë se tjetri. Kështu që unë do t'i falenderoj edhe në këtë emision me titra secili mos me harru asnjë, e kam bën një punë të mrekullueshme. Gjithashtu edhe unë i falenderoj shumë. Unë kanë herë di më konë kogja kështu i qetë, po natyra kësaj pune i lodh kanë herë. Duli, ky vit 2026 që po vjen inshallah more zot që po të lutna për këtë njerëz të botës, përveç këtyre pisave që i kemi nga këtu, për këtë shqiptar le të jetë viti më i mirë në historitë e njerëzimit, paqin, shëndet, fat e lumturi e pare. Sa dhe para dul po vyn. Duhet. Sa do që njetët hajtë se parja ashtu, po parja për me kry punë, po vynë këgja shumë. Sonte nuk kena me folë shumë, nuk kena mu zgjasë me lafe e me muhabet, se ju në familjet e juja po festoni edhe doni mu knaq, e kemë sonte, e thash, këngëtarin ma unikat të kretë troje shqiptarë, se kënon qka dush, e shtin ku dush, e del ku dush, dulin që me muhabet e bëjmë në emision tjetër kështu me folë ka daldale. Sonte mu e knu, e me festu, e mu knaq. E mu knaq. Po, kismet. Dhe me thoni, vetëm i këngëtar, ndoket që është kështu i vetëm, ndër pak, ka po pak, se nuk është pikën gjeloz as të kolegët, as të kërkosh. Dhe me thonë, knall me se cilin, shkon ndosë me se cilin, e ndonë skinën bashkë me se cilin. Pse jo? Zoti i ndihmoft gjithë kujna. A di pse e bëhet kjo punë? Kjo bëhet kur je i mirë, kur e din kush je, mandej ki kallaj. Po ka një herë kur nuk e din kush je, të kap një farë panike, e të kap një farë tute, e të kap një farë stresi, po nuk del zoni brenda me vrasë Zoti. Është pak problemat. Nuk del, nuk po dilke, nuk po dilke zoni. A ka këngëtar të mirë? Po, sigurisht që ka. Sigurisht se po. A? Sigurisht se po. Ka të mirë, ka të këqy. Ka edhe të këqij, ka edhe të mirë. Sikur emisione, ka të mira, ka të këqija. I keqi që ku ma për shumë të mirë, gjithandej që të të najma bazë. Që jetë puna, 10 vjetë. 10 vjetë përgëzoj vllai për si 10 ditë. Si 10 ditë. Ke dhënë mund të madh, punë, sakrificë. Po mos me ka ti e plot shok tu e kolegë tu, nuk ishin marrën këtë pikna. Domethënë pa shok të fortë. Ju falenderoj gjithëve shokëve tanë, kolegëve tanë, që kanë dhënë mund një kontribut për këta 10 vjetë. Zoti i rujt. Ja u ktheve të mira. Ja u kthefshim me të mira. E vërtet. Po mdoket dul shqiptarët sikur tash në këtë kohën 2026 që po hym, kur më mirë si ka gjetë. Shqiptarët të lumtur, Kosova e lirë, po zhvillohet. Shqiptarët Maqedoni janë stabilizu, kanë fillu më stabilizu. Shqiptarët tonë Shqipëni po zhvillohen e po shkojnë të Evropës shumë shpejt e shpejt. Shqiptarët në molën e zi. I kena pak keq shqiptarët në login për shemës, po më shpresën që edhe ata një ditë kanë me konë me neve, minimalisht me neve më ko bashkë, edhe na bashkë me ta. Po, na kemi obligim që këtë pjesë në login për shemës me suportu, me dasht, me prekra, edhe moralisht, edhe financiarisht, po flasi shtet. A pajtohesh? Plotësisht. Aja urojmë këtë shqiptarëve këtë vit 2026, inshallah morë zot fat e këtë mijat e botës, e ti bilbël këtë qakamës. Le t'ja nisë për një me kështu viti ri. Pa telashe, pa gajle, edhe pa asnjë mendim të keq ose një të kaluar të keqen nëse kanë pas këtë vitin 2025. A e kallim? E kallim? E nezim? Hajde, e nezim. Nezim, hajde. Më trego si për me gjë, më mungon sër më rezemra,
emni po ta kret për një natë e dhuroj krejt boton si të mi për lot janë hasret. Më mongon kur zbardhën drita, më mongon kur të rrët nata, dua me ti prek flokët e gjata. Më mongon kur qene pranvera, as një lule si vjen hera, s'më shkon me ndea për dashni tjera. I kam pyet gjithë rrugët e gjata, token qëll përgjigje s'kam gjet, kreti dhash veç diçka harrova, pa ta dhon veç ky shpirt kam vet. Më mongon kur zbardhën drita, më mongon kur të rrët nata, dua me ti prek flokët e gjata. Më mongon kur qene pranvera, as një lule si vjen nera, s'më shkon me ndja për dashni tjera. Më mongo kur zbardhën drita, më mongo kur të rrët nata, dua me ti prek flokët e gjata. Më mongo kur qene pranvera, as një lule si vjen hera, s'më shkon me ndja për dashni tjera. Pa, ka nis këj vit i ri, ka nis me shku si halvja. A thoni ju unë ka qo si halvja? Si halva. Do me thonë si halva, kur shkon mirë, kështu diçka është shet, kur shet diçka, shkon mirë si halva. Ju halve në bani edhe për qef kështu, veç për net të mëdhaja kur vinë. Për qef, po ma shumë për netët e mëdhaja. Po, na kur pështon dikush, kur kone e fatkeqësime, se po zëtë, thojmë zije halven se u bo mirë. Pe hojmë halven. A menon që ka më konë që këj viti që po vjerë maj mirë se kur këtë që pe lamë tash dull? Shka ta mërmenja? Inshallah po. Do të më lutë për mirë. Shpresojmë për ma mirë. Mundësit i kemë për ma mirë. Tash i kena gjitha mundësi. Po bre. 50 milion shqiptarë në botin, po vlla. 15 milion Turqi ishin. 15. Turqi, 15 milion shqiptarë. 5-6 milion e këmë ditë. 15 fix. Kesh me ngjeja pra një jove. Po, rem, kështu. I numërova. Rafsh 15 ishin. Ku. 15. Në Turqi. Në Turqi. Nja 2 janë në Macedoni, nja 3-4 janë në Shqipëri, nja 2 të në këtu. Shumë i na bodël. Greqi. Shqyqyrë më që jem Greqi, në Qamëri atje. Qamëri. Shqyqyrë që jem. Të mërmenja, a ka ma shumë qika djem tash? A ma shumë jem moshko ja femna? Të shqiptarët? Se di. Unë menoj që qika. Menoj si, Qika menoj. Po thua? U koj ka unë? Nashta ka. Nashta ka. Ma shumë qika se sa djem? Ma shumë qika se sa Ma shumë qika se sa... Ma shumë ka qika. Ma djemë gurbetve kanë darë. Po bre. Për që ato? Gurbete. O bre. E dhimshme kjo. O ta shi narë për vitë ri, bre, narë shumë. Mos më kaj për gurbet? Jo. Mos më kaj sonë, zë vitë i ri. Okej. Mos qa me lëtë. Mos qa me lëtë sonë. Mo zemër të kam. Mos e vitë i ri. Sonë dhe kem pa lëtë. Lëtë fillojmë pej orës 2.
tash i halahet është, më thonë, në 3-4 orë kemë durim, ma ne i kajmë, knaqëm. Okej. Maestro, djem, a shkojnë pak ma shumë qika se sa djem? Ma shumë. Hajde, 3, 2, 1. Kam rëllë me mente mija, kon me marrë me qute shpia. Sa shumë kokrat kanë ndryshu, edhe vajzat shumë janë shtu. Kam rëllë me mente mija, kon me marrë me qute shpia. Male ka me dalë sokat, silën qika drejt e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, kënd me marrë me pini kafe. Male ka me dalë sokat, silën qika drejt e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, qysh me dalë me pini kafe. Se sa t'jem, ma për femna sa problem. S'ka nevoj ma me lut femnat, hiq pa i vet na i tregoj në mrat. Ma shumë qika se sa t'jem, ma për femna sa problem. S'ka nevoj ma me lut femnat, hiq pa i vet na i tregoj në mrat. Male ka me dalë sokat, silën qika drejt e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, qysh me dalë me pini kafe. Male ka me dalë sokat, silën qika drejt e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, qysh me dalë me pini kafe. Ka me dalë sokat, silën qikat rreth e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, qysh me dalë me pini kafe. Male ka me dalë sokat, silën qikat rreth e qartë. Dhe prejon është gjujt me lape, qysh me dalë me pini kafe. Bravo, i kam mikrofonat këtu. Dhe më thonë, duel, na se i ka mikrofonat kënena i hjeka prej kësoj se nëzet jetu e kollë. Tu, mas poli, gëzuar. Hajde gëzuar. Inshallah mërzat këj vit vjen edhe maj mirë se këta që kanë shku, si pas statistikave dull, populli shqiptar ka maj lumë dojnë në Evropë. Na nuk je mas posit në Evropë, po. Ama maj lumë të ri. Maj lumë dojnë po. Dashni sa dush. Se vdo, full. Drunë të përdimin e këna qitë. Pak mirë shterën e kena, dhe më thonë na me pak noqëm. A pajtohesh? Pajtona, plotësisht. Sen nuk kem, po të lumë dërë jem pa funësisht. A pajtohesh? Po.
Halle s'ka. Ka halle, ka ka. pak, po i lajna. I I lajna. kalojmë. I kalojmë se vjen në Kërqov, për shembull, të ti, i harroj hallet e mia, ka që kam. Vjen ti të une, i harron harroj tuat unë. pak atje. Po. Na shkojmë të enë qështu, vinë gurbeqartë, ashtë na hekin derthet, ja marrim dhe lek, po s'ka lidhje, i ki vlazën qysh, Po, pra. janë tonë, Po. ata i dhojnë me qef, se i mësu. Më thonë, me arë gurbeqartë, mësë me dhonë lek, tu mësë me dhonë lek, sa të s'kem Kosovë, s'kem Maqedoni, s'kem Shqipëri. Pas atyre si ka lezet. Po. Traksh, merre një franga pije kafe. Një franga i kafe, a i një mishë ja mirë, a ja madhja që është. E mirë që ja shku qile. Që konë me grejs për para. Me grajzë. Po. Kështu, me ato kom, ba. Inshallah më këtë shqiptarët janë të lumë të këtë botën, duli. Qëre, halët dhe në Milan sonde. A më këtë duja është halë plot. Po. Halë plot. Koka kjo dynja. Ram, pam. Maestro, a shkojna pak halë? Po, më shkojna. Hajde. A? Po. Hajde, Po, shkojna. më shkojna. Syri kësha pas ka pa Ja ban që shishjela pa Shëri u I ka hina mes Ja dhe zemrat në dy pjes E hale plot koka kjo dynja Halku koka mësu gjëna e tu I ba Lafe plot e rena sa të dush Të mirë shpirti jem nuk nejta nas lush Nuk na del kjo pun për t'mi Le të njoja me dy ftyr Fjale uj s'ka me zëven Ose pak punoj me E hale plot koka kjo dynja Halku koka mësu gjëna e tu I ba Lafe plot e rena sa dush Të mirë shpirti jem nuk nejta nas kush
çfarë notë sonte fantastike, nota e fundit e këtij viti. Edhe shpresojmë që nesër mu qut lumtur krejt shqiptarët e krejt njerëz të botës edhe me fillu vitin e ri 2026 me plot shëndet e krejt mirat e botës. A jetu kënon sonte unë po. Publik, kur e kam këto në emision, unë jam në pushim domethënë. Kur ki kem dalë mirë, çka kemi fol ti, kënaqesh, kënon, djem në instrumente perfekt. Ekipa jonë fantastike, Bylbyli, ky është sikur mjalta, sa ma i vjetër, sa ma ditë kalojnë, as ma i mirë bëhet. Po, a? Mjaltë breje, sheqer breje. Faleminderit. Pak marketing dhe kthehemi me koll fort. Nan moj si sheqeri, nuk po i dihet fundi, hajri ose sheri. Pash me rezikue, me marrë një spisrone, o qysh nuk i ngova, fjallë të asaj none. Qika të lasnume, të shminkume, si bankat e Zvizrës, kokan sigurume. Qika të lasnume, të shminkume, si bankat të Zvizrës, kokan sigurume. Nan moj ka gurbeti, jam martu për letra, e mzu një sikleti. Ma nuk s'ka menue, vesh me u pasunue, burs po këtë vetja, gruja me murdnue. Qika të lasnume, të shminkume, si bankat të Zvicrës, kokan sigurume. Qika të lasnume, të shminkume, si bankat të Zvicrës, janë të sigurume. Të lasnume, të shminkume, si bankat të Zvicrës, kokan sigurume. Qika të lasnume, të shminkume, si bankat të Zvicrës, kokan sigurume. Oh, hej! Kjo zamra mërë Bylbyl. Pas para note me zgot, i mët, një vjetë me zgot, ka note është pak. Bravo djem. Ju lumt djema. Ju lumt. Fantastik. Visi shkon live. Bravo djem.
Qysh ma ti shkon live? Kam qep mingus, ta t'jem ka pak. Ti shkon live, bravo, t'jem. Tu veç live kënohet. Tu veç live, do më thonë playback, i ngojmë poshtë në kerre. Dulqe, do më thonë me pas lyp këtë natë kështu ma heret, s'kish pas kuptim se s'është biti ri. Ku ka ma mirë si me kry këtë vetë sonë dhe me përmbyll bashk. Na jena shumë net bashk gjatë vitit, sa këtu, sa në Kërqov, sa në Shqipëri, sa në Evropë, po Gjithandej. këtu jena bashk sonë dhe me krejt shqiptarë. Po. Do të thonë jena bashk me krejt. Nuk ka ma mirë se me mbyll bashk, unë nuk naqa, po besoj që të njëjtin mendim e kia dhe te dhe djemë dhe krejt publike që përna shaj, Sigurisht. se energjia mirë transmitohet. Sigurisht. U koni vit, ko qaj monim shë për neve në Kosovë, këtu më shumë këna posë zgjedhje se ditë pushimi, kështu? Hala jem në zgjedhje, hala jem të në mu vota, hala së pëtim kush ka fitu, po shpresojmë që këj vit që po vjen me në nëzonë me qeveri, me në nëzonë të bashkum, të përkushtum për këtë vend, ku ka shqiptarë vizë të bashkum, inshallah. Inshallah. Hmm? Inshallah fiton A i që meriton, më i miri, a që Ato që meriton, do populli. po le të fitonaj, vishë ta banë qeverin. Do të thonë s'ka lidhje kush fiton vishë me pa qeverin, maron pa qeveri, Allah. Maron pa qeveri, e na terë. Do më thonë këna mitë për vitit kalum, lëmë shjena, publik. Këshoni më se inshallah ky vit 26-ës, nuk në nëzën që është ka 25-ës, pa qeveri, pa budget, pa para, pa ku gjë, shkret. Po që shtu të knosin na jena. Do më thonë, me bova ki po bona hatë këtë vend nuk shko marë. Këtë dënë lukë, ishtë lukë birë, kallë birë, po te në talaon, zirën talaon, për natë, komune, në qeverin, parlament, bravo. Qikat e Zvicrës, po thua, qikat e Zvicrës. Të mira, si bankat sigurume. Po. A bankat në Zvicrë të këtën shumë të janë sigurume, kështu, a? Shumë sigurume është shpëtim. A u vjetë në bankë në Zvicrë në herë në historitë njerëzimit? Kanë tentu, po. A? Po. Cilën? S'ka ecë. Si ka ecë. Do më thonë aty këtë bangat, dhe mirë këtë bangat në Zvicrë kanë parën me thasë në do këtë i qysh. Të na janë rëpë të tonat. Ku për likështë janë tonat. Të na me njësë këtë që ka merë. Nuk vis letër të barë printerit. Parët s'ka, Allah, parët s'ka, s'ala parët. Me pas parët në qëptarët nuk dina me tu. Na klosin pa pare. Jo, Allah me pak. Sa jem Zvicrën na mu klosin me para, jo pa co. Dojmë parën, na dojnë se fa, se vda, kështu zhagë me shku, ngëm. A shkojna pak si në Zvicrë kështu? Si këtë në herë, Shembull? zhagë kështu ka dal. Si të veni atje. A? Ko që ka po? Ti vesim djemë ta janë Djemë, a shkojmë pak si në Zvicrë? A? Rakakam, rakakum. A? Ko që ka i pojnë këta ati ritmi. Do më thonë qatë ritëm si ta njëne, më shkojmë në Zvicrë me herë. Në diaspor. Po Allah qysh, a ritmi Zvicrës është rakakam. Hajde shkojnë pak zhagë, ma ndej ta shohim ku po shkojmë. Shpra viti ri mirë sot, ha? Mos më thuj se jene, të ymytin mos ma pre. Kur ta shoh ma mirat shtat, një dakik nuk jam rat. Mos më thuj se jene, të ymytin mos ma pre. Kur ta shoh ma mirat shtat, një dakik nuk jam rat. S'pe dashnia sa vjet ke, hajde zemrën mos mate, le këto rena me një janë, për dashnije shumë të amon. S'py dashnia sa vjet ke, hajde zemrën mos mate, le këto rena me një janë, për dashnije shumë të amon.
keni s'me ushmin ku e po don me u reklamu jere por me ndjeron muhabet e paske bo s'ky dashnia sa vjet ke hajde zemrën mos nate lektorena me njion për dashnie shumë të amon s'ky dashnia sa vjet ke hajde zemrën mos nate lektorena me njion për dashnie shumë të amon Dashnia sa vjet ke, hajde zemrën mos nate lektorena me njion për dashnie shumë të amon lektorena me njion për dashnie shumë të amon Va. Puna rrenes është mode. Na shqiptarët nuk rajmë shumë. Jo. Na shqiptarët nuk rajmë shumë, na rajmë për pikë qepit. Ka pak. Nuk ka popull në botë që rajnë ma pazarë si na. Rajna për qef Allah. E vetë një insan shtu rajnë me zi me thonë 18 e gjys. Ti shtonë pak. Ka pak. Për zor bën me rajt. Për zor bën. Halal është. Ama për qef? Na për qef rajmë. Nuk ka, do na knoqë më na kështu. Për pikë të këthjellë të rajnë shqiptari. Shpirti i ban të rak me të rajt. Ose mjeshtrit a ki po. Vjen 8 ora në mëngjes tot vjen 12 ditës. Po çish jeton në resti ta studir me bëhat në Kërçov. Po. E me mjeshtë, po ti kishe të mirë ti. Të mirë, të mirë. Mjeshtë ta? Të mirë. Ku. Do të thon pa të rajt mjeshtri. Do më çfarë thon? Pa të rajt mjeshtri, nuk del çka rana. Nuk i ka lezet. Politik ta janë loç ku nai mjeshtri u. Mos jam mjeshtri bëllë këta në politik. T'kallin, t'kallin vëlla këta në politik. Ama, mos ta lash zoti pa mjeshtër. Ja. Mos ta lash zoti pa punëtor. Mos ta lash zoti pa politik. Po, se na vyn. Mos ta lash zoti pa popull. Këti hajmë na popullin në fund. Me të politikës, me të mjeshtri, me krejti hajmë na. E hajmë si keksar. Krop, të kënaqen. Ha? Ka pak kështu. Ka pak i hajmë, po na, s'ka lidhje. Ama në fund ditës, ose natës, të mirë jena. Që shjo, Të mirë marina. s'ka ma të mirë. S'ka ma të mirë, po ma të mirë në botë nuk ka. Po, pra. Qari ku fetë, rafsh, diaspor të orë, vend vetë. Mu knasë, mu festu. Ky vetë i shala më zët, i ka gjithë mirë këtë gurbeqarë që kanë ardhë, edhe kthehen mirë se cilin vendin e tyne të punës, ku ata e bojnë punën tash shumë vjetë, me shumë murë punë, me shumë djerës, me sakrificë, edhe vinë me i gëzu familjarë të vetë në fund vit, e ju shkofë gjdo vit, marë. Amin, isha. A pajtohesh? Pajtona, plotësisht. A ja këtojmë kongë gurbeqarëve? Me gjithë qef. A? Me gjithë qef. Amo, kështu, ta djerë janë shumë të mirë sonë dhe po, do na me kënu pak qifteli. Po. Ku qështë? Trak shpirti po me qifteli. Do më thonë, që aty kërë prek, si me prek në sy. A? Me qiftelin jam rritë o shpëtim. E di. O pasha zotin, Ha? atë besot që kum flet me qifteli. Për me a. Seriozisht, kështu pa e garë. Në jargan qiftelin. Po, qiftelin në jargan. Kum flet me qiftelin. Pe i dashni se ki pas. Po. Ale me mojtë në jargan në mirë, se ja bile,
nuk del për dyzenit. Se nëzete ka pas dhe argan, i rejnë telat mirë, se në këtëf aja del. Në këtëf del për Terezia ajo. Çiftelia është instrumenti që e kanë në gjak ka shqiptar. Ose jona më burr. Ashtu është. Ë? Po në atë kohë, në vitet e mia, domethënë, s'kishim mundësi na. Nuk zëvem kajtë sonte. Jo, po s'kishim mundësi me ble instrumente tjera. S'kemi vërtet. pas mundësi. Po ty të mjafton që ajo? Po mjafton, po. Ki bo studion Kërqova? Po, Ha? jam të E kanë shumë këtë zvizën, domethënë, orë Kërqore një gërbeqari mirë, për shkak, gërbeqari mirë. Gërbeqar që ka thonë të merr shulla këtë vend thuj se më hangër. Po shkojnë Kërqovë, e mirë e keq që jam jashtë. Po, e vërtet është, edhe Zvicrën e kom lënë. Apo mundesh me najt pas Zvicër? Po. Domethënë s'ki të lash, Jo, ja da absolut, jo. në shtëpiton, u kënaqe, Jam në shtëpi teme, jam shumë okay, shumë rahat. shumë rahat, pa stres. Edhe e bona edhe studion Studion? tash, po. Kur do me bë këngë të mira, që valla djali shkoni, këngë për qefi. Qysh del ky mo? Do mundohemi. Jo do mundohesh vot ja qillon. Se e ke dëshmu me punën tonë që shumë vjet, që ke bërë shumë hite, normalisht hiti që aty është. Po. Nuk ka më marrë klisi ky në studio. Më flan qohet në studio, e ka shpinë e madhe, shumë Kërqova, mo 99% kohës rënë që aty në studio me një karrik edhe flan edhe kënaqet Shumë dhe e shijon momentin. Shumë e vërtet. Nuk ka një që shijon më shumë momentin si kur duli kërë në studio. Kënaqet domethënë. Kur vjen të na këtu, na lypim të na onë për studio, në për zyre këtu në studio rrin. Po, po. Të drenorit të mirë që aty e gjani 24 orë nuk livrit. Aty më flen shpirti. Nuk livrit, hiç livrit. Okej. Kena marrë me të për haja atje studion, me i killë banana i servis. Meset vini. I servis. Meset vini. Edhe i kong tani e morëm ka të kthejem, sa ty ka diçka të mira, edhe mandej i promovojmë ku aveni këtu. Piknojmë pak me qiteli gurbeqarëve që kanë ardhur në Kosovë. Pak kalmet në diasporë tash. Po, Shumë pak kalmet. Gurbeqarët meritojnë shumë më shumë, jo vetëm një këngë. E vërtet, Lumna që i kemi dhe Zoti i ruajt. e vërtet. Dashni pa fund. Piknojmë një kong pak për gurbeqarë, kështu piknojmë jo me qiteli. Pa ta bi qitelien. Bjerë. Pa ta bi. Hajde. Pa ta bi qiteli. Hajde. Që. Qërëm. Nuk është shumë e modhe kjo. Po e ka në qifteli. Sa që kash me konë, prap qifteli është. Sa që kjo studio më konë, prap qifteli është. Lutem. Për gurbet qarë pak. Qërëm. Ti e konë vetë gurbet. Po. Edhe e din mas mirë ti që ka në gurbeti. Na që ka si mi konë shkurt, kështu ka 2-3 ditë, një javë maksimalisht, edhe na ka mërzit, ka pak na ka lodhë për ti që e kom me vjetë. E ata tjerë që janë me shumë vjetë, me shumë vite jashtë, Po, e kuptojnë që ka mas miri. Kështu që hajde pak vish për hatët gurbeqarëve. me gjithë qef. Ha? Me gjithë qef. Urna, mjeshtër? Po i thot nana djalit vet, qysht ka bo djal ky gurbet, gjune nanës ke haru, s'po muj nana me t'kuptu, moderet pas ka ndryshu, fjallët e nanës mos me lgu. Ky gurbet i koft ma
ku pak të mira shumë zullum Shkollat u jam me mësu fmit Një fjarë shqipe mos me dit S'po nderojnë as babas non Kjo kultura jalla ka po I qojone Hajt më I nanti mas kite Se kret pun ka me war në vend Sa jem të rije a gjami S'po me lojna ish për shpi Kura fjalla për trimni Na bashkon e flamuri jo Mare kuqe zije Kresi basa e zotni E në breska një aldin Qyshe kemi shpeshëdet Me u bëtrima në gurbet Si në Evropë o Amerik Gjithë shqiptar to jenë pasënike Kur vjen ka me shku në shpi Shumë sa tu I prit kufin Autostradë plon shqiptar Nuk ka shqipet kur shinal Nisi ndas mat katëran E tu po një jalla po je hoj hone Hargjojna ish pëndol Mercedesa e BMW Me motora e Porsche As kush mbat nuk orsine More se haraj mo O more ketat dhe Jev zarmat knuth Bashk Oh, se na keni knaqëm, ble. Ko thonë do knaqëm. Para më do me kon vitëri çdo natë që shdo. Fantazi është kon. Ishim knaqë çdo natë 350 orë vitëri. Na vitëri e kem, na shtorë e kem gjithë. Për na Gjithë vlla vitëri e kem, qysh? Ç'a më bë? Sidomos çdo vikend Çdo vikend. Edhe çdo vikend jena në për autostradë të në Kosovë, të shkuar nëpër Gjermania, Zvicra, Amerika, me avion po. Mandeja të gjata ato rrugë, ato gjata rrugë. 8 orë, 9 orë aty. Maksimumi. Shka janë 9 orë për shqiptarë për Marakli, mu po bashkë kur gjo. Mirë, mos I hinëm të qytelia e ki demirin këtu, e se kom pa që shumë vjetë, kësha pas qep mjuni pak kërqëllarë që atë këndimin specifik që e kanë shqiptarë. Do më thonë, njënë prej këndimin ma specifike në këtë të shqiptare është I Kërqovës, është unik në formën e vetë, e keni rujt, e keni trashëgu brez pas brezi, shumë vjetë. Do më thonë, që të knoni ju qëtë stil, po më doket në asnjë vend të shqiptarët nuk knohet. Është shumë specifik, shumë e veçantë. Ja, Handul? shumë e vërtet, është këngë e veçantë, në me thonë, gjithë shqiptarinë. Nuk mundesh me I thonë që përputhet që me pjesën e jugut, apo Shqipëria mesme, apo veri, apo do me thonë është unikate. Edhe këngëtarë që nuk janë të Kërqovës nuk mujnë me knu më do këtë stil. Unë se kam një të paktën, se kam një. Shive, ndoshta dikuja merr mendja që mundet me knu, po unë I garantoj piktu që nuk mundet. Qëra dhe mu për herë më hanë truni jam me I qu 200 kila, po nuk muj. Dita, merr mendja. Tham bjanë gjes dyqysh, po vallaj nuk me I qu. Jo, është pak problem. Specifike. Po, do me thonë, duhet
me u le, me u rrit, Me qatë frym, me qatë frym, po, për me ditë, për me mujt me ju afru, se është problem. e kush i kënë mami si kur ti këtu, bashkërkush. Kështu që, qysh me orë ti këtu, mës me të shti me i kënu këtu kongë të shpirtit tanë që ti do në falët edhe i ki për zemër. Me gjithë qef, me gjithë qef. Edhe e kemë Demirin këtu. Pa, mërë Demir që 10 vjetë s'kom po, Ribelia 2 javë në Kosovë s'ashti, s'molla pak me ty. Jo mërë ti thuj le Zvicrën? Le mërë me ktheu vlon kërqohu. Qëfar të jave, hajde le Zvicrën, bol mo. Le Zvicrën mo bol. Jo veç Demiri, po shumica ju bojnë thirrje. Me ardhë. Me ardhë vendlindje. Do më thonë, bohët pas Zvicrë, ha? Qysh zbohet, pasha zo, 32 vjet i kom bo në Zvicrë dhe bohet, pse jo? Qysh mërë zbohët, knasësh. Po, Ta pjek flinjen saq këtu. A keni pjek flinjen e herë me në Zvicrë, dull? Ja, shlonë Zvicrën, ta lorë zjamin aj. Mare mrena i bone mbanes, na qështu jena Ja, rritë. mësë në flinjen, mësë bajgora, i përpeq. Jo, mo, flinja do të më dalë të lumi atje, të liqeni ju në Zvicrë, Po. ku i konë ti. Po. 3 soqa, mi shkojnë të i në rrugë. Ku ta shkim zjamin në Zvicrani, halo pa janë E një. shujna, na e kena shujt mallin me pite për E pite vërtet, kena. e vërtet. Hajde shkojna pak me dulin e Demirin, pak kashëvarqe të pastër kështu. Shqip, pastër, 100%. Hajde. Pra, shpëtim do ta kënojmë një këngë kërçëvare. Është një këngë shumë e vjetër, të cilën autori i kësaj këngë nuk dihet. Paramendova sa është e vjetër, Sa nuk i dihet kush e ka nuk i dihet, domethënë autori nuk i dihet. tekst e i muzikës. Edhe i tekstit edhe i muzikës. Edhe i muzikës. Nuk i dihet, domethënë, po tash unë e kam ngju dikun dikush. Brez mas brez. Jo, dikush o mundu tash me bo pak edhe me personalizu, me shkru teksti është jeme këtu, gjë që është shumë gabim, edhe nuk guxon ai. Kush do që tjetë, ai nuk guxon me bo këta. Okej. Po tash ti origjinali i kohës moderne jam unë, i kësaj këngë dhe Demiri. Do të thonë, ju dy e keni modernizu dhe e keni prunë frymën e re. Po. A bal me një son dhe që bro? Po, pa tjetër. Okej. Me këtë këngë ne ta urojmë ty 10 vjetorin e emisionit. A ka ma mirë se me marru me i këngë të pastër shqipe kërqëvare. Demir, faleminderit me 10 vjetë s'kum pa ty, do thonë prej fillimit, para me në. Qëfar... Mirë se ke orë në shpinë tone. Hajde! Moj me të likun që ta dhash beja moh në famon. Mos ma kesh hargjun. O fëmijon të thash me ma blekale, mine së je vetë la moj me mishknun. O fëmijon të thash me ma blekale, mine së je vetë la moj me mishknun. Haj, haj, gjylamon, haj, halime,
Ra bülbüli Dul falan zam prej kafazit Bejamone jo pamon Shkoj ram një mol me bo O fëmijon do t'i që mos i ujga Se ne nuk e loj pa mo qëtë në dorë O fëmijon do t'i që mos i ujga Se ne nuk e loj pa mo qëtë në dorë Haj, Sa fëtullja më O fëmi mora verse keras mone beja mono famon So shkësmet moj me t'pate O fëmi greje kretë mos e grej qasko Rene lejarshe kun moj në bela O fëmi greje kretë mos e grej qasko Rene lejarshe kun moj në bela Haj, Sa fëtullja më Qka është Shqip, është e bukur. Tingëllon mirë. Tingëllon mirë, tingëllon Shqip, bravo. Bravo, Dol, bravo Demir, ju këllohu zemra. Dhe më thonë, kjo është një farë qëtësie, kështu, një hije ngusht. A ke pa kur e bin? Po. Të ujë ftaf në hije dhe... Kur ka Gushti mo. nxehti, po. Hej, Ta knash shpirtin me një fjalë. a ban brada një kështu? Ban, pa tjetër. Demir, Demir, veç edhe një. Veç edhe një. Ju dini shumë, që i bjen deri në vitin 2026 mos munal mandej me kong të Kërqovës. Hajde edhe një deri në qek. Hajde edhe një. O mor mishte të modhe brej gjalloj Na qeli pranëve jeraj
Oh, me shumë lule bre djaloj, po na vjen kjo vejeraj. Oj, me shumë lule bre djaloj, po na vjen kjo O mor vliron zoj të bre gjaloj, pra një troma trojo maj. O penjan ujo bre gjaloj, pra një ke furto jonaj. O penjan ujo bre djaloj, pra një ke furto jonaj. Pata bre djaloj, prani jon forco jona. Me u zemra. Bashkë, faleminderit. Çfarë note sonte gjatë dhe mirë dhe unë nuk knoqe sonte. Edhe unë ashtu. Unë jam knoq, edhe besoj që edhe publiku sonte bashkë me neve e ka festu këtë vit që po vjen, duke e kujtu këtë vit që po e lëm, edhe shpresojmë që çdo vit vjen më e mirë, po si të qoftë, ky vit do koni mirë për shqiptarët. Edhe ka marrë kohë që kena me kujtu prapë këtë vit edhe në qoftë se dikush se ka kalu bashkë mirë këtë vit, po prapë kena jetu mirë, në paqe, në qetësi, me shëndet e në harmoni. Kështu që urime për krejt shqiptarët edhe për krejt njerëz të botës, urime ky vit që tash veç po hym 2026-ën, unë e kam obligim të falenderu që e ka unë sonde me mu. Lutem. Du mi falenderu këtë ekip fantastike, Faleminderit Djema. Enkon, Danielin, Banon. Bajramin, Banon, kështu që se cilë e ka kry punën e vetë që shduhet, ekipën tonë që e kem gjigandën, e kem një ekip gjigandën që nga ka pru tash e 10 vjetë deri këtu. Unë i falenderoj çdo emision, po kur nuk është mjaft, sepse ora tash është shumë vonë në mesnatë edhe na jemi halon punë, po kjo puna jonë që e bojna me qefe, me dashni, me dëshirë. Kështu që po e lëm këtë vit, të këqia të këti viti mos u përsëritëshin, e të mija të këti viti u rritëshin. Çka me thonë Shumë goja. Po, ku ta shohim këtë emision mas shumë vjetëve, dim që jena gati ka plesnia. Vjena e ditë, domethënë, edhe pse na nuk dojmë, ajo ka marrë. O punë që nuk mundna me nal. Kështu që për me mbyll këtë notë sonte e m'ja uru këtë juve që na keni pa gjatë këtij viti, vitin e ri, e kishim mbyll për shembull po jam koni vakti i ri. Jo për tash, po kur të vjen koha me pa. Domethënë, edhe ata që jenë në Plesni, e Plesni të rahatshme, i kujtojnë ditë e rinisë kur nga. Po. Qa kemi thonë për fund? Këtyre shqiptarëve që të kanë dorat rokit, e të kanë dëgju, e të kanë pa, tash
e shumë jetë në skenë. Në gjithë shqiptarëve kudo që janë, ju uroj pra festat e fundvitit, gëzuar vitin e ri, ju dëshiroj të kenë shnet mas pari, të kenë dashuri, harmoni, lumturi në familjen e tyre, e gjithat mirat në jetë. Publike Inshallah, dashur, thot Zoti, kur të keqëm me sy mos pafshin. amin. Publike dashur, për e mbyllim këtë vit edhe këtë sezon televizive me Matmirin. Faleminderit. Hajde. O, kur jam konoj vaktajri, Basha push, basha valti, Shkoj shamiro me kojshi, Tirshi shakta hajde i trim, O i lumion, o i lumion. O, hajde, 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 hajde shpatim për rime. Male kish, o mare me panona, shkreta nona me deto. Ka dal kam nis me u plak, o jam me thonë zokak. Nuk e di qa u bo me mu, nuk e di qa u bo me mu. E pan kret qashtia me det, o mu kanë lërgu. E kam begin nisoj në
qora pjaroni to. Shotë mashallah, fluturo me gra. Hajde shotë mashallah, fluturo me gra. Luj shotë luj, valle ta paguj. Luj shotë luj, valle ta paguj.
kanë thonë për mu. O ani mire di nëse sa të du, ani fjallë të rëshme kanë thonë për mu. Fjallë të rëshme pas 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 kanë thonë për mu. Për ndryshe gëzuar ky vit që tash veç po hyn edhe mia e mia vjet More bashkë, mirë. të lumtur e more mirë. Duli, faleminderit shumë, ekip, faleminderit shumë në emër të stafit ton operativ që e bën këtë emision, pjanisëm për materiut, Nisit, Donatit, Cimit, ta kënë ekipi i kameramanëve. Amo këta pa fitën poshtë në gji, S'bojnë sen. veç pishlojnë. Mandej, stafi jonë, këta kënë, na që ka shohemi në emision. E realizojnë edhe e bojnë gatshëm për publikun, me shumë mund sakrificë. Mandej, ato që ka nim, post-produksionin, mjeshtri i madh, Drinor Zymberi edhe profesor Miri Roci. Këta janë të frikshëm, Stasi Permana, këta amna, edhe pa mu e bojnë emisionin këta. O, të fshin këta! frikshëm, ja. Publikit dashur i dua fort, në emër të këtij stafi ton që e bën këtë emision me përkushtim, dashuri dhe respekt për juve dhe për punën e vet që e bojnë, natën e mirë shihemi në vitin e ardhshëm për nesit e tutje. Ju dua fort! Natën e mirë. Bravo për instrumentet dhe punën që keni bosonte. Ju dua fort, Duli, ti e din që du fort, sa më thonë. Edhe unë ty. Te e din. Urime më spore ty që të kam afër këtu ky vit. Natën e I mirë. bëf, i qene shumë vite tjera. Bashk. Bashk, inshallah. Natën e mirë publikit dashur.